Të dashur shqiptar, me hidhërim të thellë po ju them se gjuha shqipe është dëmtuar jashtëzakonisht shumë dhe Akademia e Shkencave të Shqipërisë e ka mbajtur këtë një sekret të madh. Akademia e Shkencave të Shqipërisë ju ka mbushur mendjen shqiptarëve se gjuha e tyre është gjuha e pastër ilire e trashëguar nga pararësit tan, kur në fakt fjalët në gjuhën shqipe janë derivativ të latinishtes. Kur them që fjalët në gjuhën shqipe kanë ardhur nga latinishtja, ato nuk janë huazime. Dhe do shikojmë se çfarë ka ndodhur konkretisht. Bëhet fjalë për fjalën gjëm, qaj me gjëm, që gjendet në gegrishtën e vjetër. Dhe duket sikur të ishte një fjalë monosilabike, e krijuar nga embri morfemat. Pra një fjalë primordiale, kur në fakt kjo fjalë është e shkurtuar nga një formë tjetër e lashtë, gjemit. Çdo më thon gjemit. Në mënyrë që ta kuptoni se çfarë ka ndodhur, duhet ta dini se në gjuhën shqipe emrat në rasën emrore dhe emrat në rasën kallëzore trajta e pashquar janë identike. Pra është zhdukur kufiri i rasës emrore dhe i rasës kallëzore në gjuhën shqipe. Po si ka mundësi? Kjo ka ndodhur sepse në gjuhën shqipe emrat në rasën emrore në fakt kanë dalë nga emrat në rasën kallëzore në latinisht. Kjo është gjë më e tmerrshme që ka ndodhur në gjuhën shqipe. Kjo vërtetohet shumë lehtë me emrin gjëma, e cila në formën e trajtës së pashquar gjëm ka ardhur nga forma gemitum e latinishtes, që do të thotë diçka që zhurmon. Tani kjo formë shqipes gjëm është gjendur gjithashtu në rumanisht, në arumanisht, në gjuhën italiane, në gjuhën portugeze dhe në gjuhën spanjolle. Gjë më e dhimbshme është se forma gjama është e shkurtuar nga një formë më e lashtë, rumune, gjama. Pra nga gjama ka ardhur gegrishtja gjama. Kjo vërtetohet me variantin e Shkodrës, kur kemi gjama, një lloj se na rumanisht gjamit. Pra ndryshimi i gës nistore në gjë dhe në gjë ka ndodhur vetëm në Shqip dhe na rumanisht. Pra kjo që ndodhi me gjuhën shqipe ka ndodhur me të gjitha gjuhët romane. Një emër në latinisht në rasën kallëzore është bërë emër në rasën emërore në italisht, spanjisht, portugisht, gjuhën arumone dhe shqipe. Një lloj. Pa ajo që ma thyen zemrën, nuk është fakti që gjuha shqipe ka huazuar një fjalë nga latinishtja. E vërteta është akoma më e dhimbshme. Mënyra se si është zhvilluar gjuha shqipe, fjalët e saj, janë identike në të gjitha gjuhët romane, dhe fjala gjama ka ardhur pikërisht nga folja gjëmoj, që është e një llojit në latinisht, gjëmo. Pra të gjitha foljet në vetën e parë në gjuhën shqipe, që mbarojnë me o, janë një lloj si në gjuhën latine, kopje. Por diçka akoma më e keqe ka ndodhur. Varianti toskërishtes është më i lashtë se varianti gegrishtes. Pra, infinitivi për të gjëmuar, ndërkohë që në gegrisht është me gjëmu, vjen nga latinishtja gemere. Pra, toskërishtja ka ruajtur variantin më të vjetër të latinishtes dhe jo gegrishtja. Pra, në fakt, fjala gjëm ka ardhur nga pjesoria gemitum e latinishtes. Dhe e njëjta gjë ka ndodhur në të gjitha gjuhët romane. Tani, akademikët e shkencave të Shqipërisë nuk din latinisht dhe këtë mund ta provoni për të lexoni veprën e Qerem Çabejt, ku ai nuk arrin të kuptoj se si u kthye g-ja në x dhe në gj. Ajo që ka ndodhur me gjuhën shqipe dhe me ilirët e ka përcen imagjinatën e të gjithë akademikëve shqiptar, sepse ata janë të paedukuar. Në qoftë se akademikët tanë do studionin gjuhën latine, ata do të vërenin se, pavarësisht se gjuha latine ishte e vdekur në shekullin e 5 të erës sonë, me vërshimet gote që e rënuan në Romën dhe e shkatruan perandorin romake, perandoria romake vazhdonte të ekzistonte,
O si do thoni ju? Në përmjet institucionit të kishës. Dhe gjuha latine, oficiale, romake, zyrtare, ndryshoj në gjuhën kishtare. Dhe pikërisht pra në gjuhën kishtare, ndodhi ky ndryshim fonetik, g-ja u kthye në x dhe në gj. Dhe ja ta shikojmë. Pra, në gjuhën latine kemi gjëmo, që do thot gjëmoj, ankohem, dhe në gjuhën kishtare kemi gjëmo, gjëmo, si në Shqip. Pra, kjo ka ndodhur me gjuhën Shqipe. Kështu u krijua gjëja nistore në gjuhën Shqipe, nga gjuha kishtare latine. Kjo është e pabesueshme. Gjuha shqiptarve që flasim në sot, gjuha moderne, është pasardhëse gjuhës kishtare latine. Këtë akademikët e shkencave të Shqipërisë jo vetëm që nuk u kanë mësuar nxënësve tanë, por këtë nuk e din as ata vetë. Mund të pyesni këdo nga Akademia e Shkencave, çfarë ndryshimesh fonetike kanë ndodhur me foljen gjëmo, gjëmere në latinisht. Dhe ato do ngrenë supe të thonë çfarë ndryshime, latinishtja ishte e vdekur. Pra ky ka qenë gjithë gabimi i akademikëve tanë, ata mendonin se me zhdukjen e perandorisë romake, gjuha romake mori fund. Jo, gjuha romake evoluoi dhe u kthye në Shqip, Portugalisht, Spanjisht, Italisht, Rumanisht. Dhe në fakt, gjuha Shqipe dhe gjuha Aromune janë të vetmet ato të cilat kanë ruajtur ndryshimet fonetike të gjuhës kishtare. Në gjuhët e tjera kjo nuk është vërejtur. Pra kjo tregon që gjuha kishtare është dominuar nga ilirët. Ishin pikërisht perandorët ilirë dhe sidomos Konstantini i Madh, ata që vendosën që gjuha kristiane, gjuha e Krishtit, do ishte gjuha e perandorisë romake, gjuha zyrtare. Pra nuk është as pak e çuditshme që të gjitha ndryshimet fonetike në gjuhën shqipe janë identike me gjuhën kishtare latine. Pra kjo ishte gjuha ilire. Gjuha ilire është një substrat, pra edhe një herë. Jo një gjuhë romane, latine, por një gjuhë autoktone, ilire, me elemente të gjuhëve romane. Tani ky fakt ju ka shpëtuar jo vetëm akademikëve tanë, por dhe akademikëve që dinin latinisht. Pra askush nuk ishte përgatitur për një gjë të tillë që gjuha kishtare latine është identike me gjuhën shqipe dhe me gjuhën aromune. Përkundrazi, shqipja dhe aromanishtja mendoheshin si gjuhë periferike dhe jo si gjuhë qendrore të gjuhës kishtare latine. Konkluzionet që po ju sjellon janë të hatashme dhe ndoshta vetëm një grusht studiuesish të latinishtes e din këtë gjë. Pra kudo në botë, askush nuk di gjë që gjuha kishtare latine është identike me gjuhën e vjetër shqipe. Ju faleminderit shumë të dashur shqiptar kudo që jeni në botë dhe miru pafshim në filmat të tjerë shkencorë.